Në familjen e Eddie Bokrina janë hapur dyert e mortit. Familjarët shprehen shumë të dëshpëruar për humbjen e të afërmit të tyre. Tash di e di se kur ka ndodhur, po fat me shpresa se inshallah nuk ka ndodhur, nuk ka shtrejë aty. Po tira telefonit, nuk përgjigjet atë. Mund me vesh. Ata ka ndodhur të shkojnë punë. Pra ka qenë duke shku në punë? Të shku në punë, po të ku me shosin për 10 minuta për para. Shosin ka lonë shpi, të shku në ka punu në një hotel, në shokën e vetë, Sa vite ka pasë? E rrëth 20 vjetë. Ka jetu me familje? Me familje, me nonë, me babën, me vlo. O martu para 3 vjetë. Në? O nusë në ka pasë të në vetë. Shqipe? Para 3 vjetë dhe kanë pasë 3 vjetë uajnë e martu. Pra ju, fillimisht, keni mësuar tragedinë në media? Shqipe, pra, në media, në nëmë, se... Të s'kena dit në i... Në i bara televizorit, të të bërë. Dëshimet e parës, më thonë? Dëshimet e parës, kanë direkt nga mes dita, se kur është nda me shoqen, ajo është njurë që përshkohet shumë shpesh në qytetë, më thonë, dhe është pol që me kohë që do bëtë rekonstruktivi, dhe dëshimet në kanë ardhë, po gjithmonë ma të shpesin, më thonë, që një jetë i shkëndryshë, për të faktet që... No, right. Ju keni informacione, ka bërë gjithë ditë këtë rrugë në të? Eshtë një rrugë që i bëhet, eshtë në hanura që lidhë eshtë në qanë e qytetit që eliminon pak trafikën. Edhe aji për punën që ka bërë, e po të shpeshë, në 92 në ditë në është.